Ka deputet që do t'i bashkohen kësaj proteste që ndoshta nuk janë me Zotin Berisha, do të ndjegin të njëtin skenar si shtatë koriku, apo... Po, në informacionet që unë kam janë disa deputet, në, ose do thëja shumica e deputetve të cilët nuk janë me Zotin Berisha pra në, në diskursin politik, apo nuk janë pjesë të grupit parlamentar që drejtojt nga Zoti Boci, por që do të marim pjesë në protestën e tyre. Një pjesë e mire e tyre e kanë deklaruar dhe publikisht, si që rastin më i fundin, në fakt ishte Zoti Sula, dje që në, në, në Euro News deklaroj që do të jetë në protest bashkë me qytetarë dhe demokratë të, të zonës së peshinit dhe, dhe, të belqit pra qytetarët të cilët e kanë votuar atë për, për deputet në 25 pril uh, 2021 do t'jen shumë të pakt uh, në informacionin që unë kam deputet të cilët nuk pritë të marin uh, pjesë në protestën e, e nesërme, mm -hmm. nuk mund të themi emra, uh, por uh, për arsio uh, personale disa për tyre, por e disa tjerë arsye objektive, mund të mosje në proteste nese, por ajo që është e sigur është që shumica, dërmuaj se janë apo nuk janë me Berishën, nëse dojë janë në protest. Mirë, Zoti Berisha dje kanë bledhur edhe kandidatët që do të futen në primare për Tiranën. No. Për qëfar ishte këtë takim? Nga 7 kandidatët për Tiranën kanë qënë vetëm 6 të pranishëm në këtë takim të thirur nga Zoti Berisha, për shkak se Zoti Ilira Il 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 Alime Meti ka qënë një angazhuar në një studio televizive dhe nuk e ka pasur të mundur të marë pjesë në këtë takim që ka thiru Zotë Iberisha, dhe qëllimi ka qeni vetëm për mobilizimi maksimal dhe thirja e qytetarve në protestën e ditës së, së nesërme. Neve kemi thënë në fakt, Esmeralda, edhe disa ditë më parë, kur diskutuam arsyet e shtyrjes së afatit të primareve, që shkoj dheri në datën 12, që një nga arsyet, kishte qënë ishte edhe lethemi përshëndrimi të gjitha forcave dhe angazhimi maksimal i energjive të opozitës, por edhe i kandidatve tek protestës duke e shtyr paksa në ko procesin e primareve dhe angazhimin e, qytetar, e kandidatve për primare.